zonën dhe me gjithë insistimin ton për të qenë edhe ajo këtu, arritëm disi ta bindim që jo fizikisht, po të paktën përmes një mesazhi tjetë këtu për ty. Oh, faleminderit. Dhe të ka tërgu një letër. Oh, shumë faleminderit. Me qenë se ti e falendrove edhe ajo, kishte disa fjalë shumë bukura mirënjohje për ty. Dhe ndajte e kështu që nëse nuk të bezdis, në lexosh publikisht. Okay. Shumë faleminderit. E dashur Arbenit, vajzja jam e dytë. Më kanë telefonu për martë e ti, po ti e din që unë nuk i du kamerat, e vendosa me këtë letër të jem aferteje. Edhe gjithë fjallët e botës janë të pakta, për atë sa jemi krenar me ty, e sa shumë emocionin a dhe mu e babet. Ju rita me shumë mund e dashuri, ta shu shikoj se një bërzoja të vetës dhe kjo më bënd lumëtur. Faleminderit Arbenita që mbesove kujdesin e fëmijëve tu. Ditët e mia fillojnë barë kur hynin në shtëpi me duar të hapura drejt meje, ashtu e të vogla e me lotë në sy i kemi kthyer së bashku lotët në buzëqeshje. Dhe në fund, për gjithë njerëkat e kam një mesazh. Duajini fëmijët e burrit, e trajtoni sikur të jenë fëmijët e tu, ata janë bekimi që marrim nga Zoti. Shumë faleminderit, e vlerësoj jashtëzakonisht shumë. Vetë fakti që e ka shkruar jam vajza ime e dytë, tregon domethënë dashurinë që ka ndaj neve. Shpesh kur e kanë pyetur njerëzit, a ki dëshirë të kesh një vajzë, se ka domethënë 3 djem, ajo gjithmonë ka thotë që jo vajzat unë kam. Më mjaftojnë 4. Sa bukur. Edhe mesazhi ishte shumë i bukur që në fakt edhe unë kisha mundësinë ta lexoja më herët dhe mirë dhe shumë mirë që të paktën në këtë fund pranoj që të ta jap një mesazh. Më the më herët që është shumë e lidhur me fëmijët e tu, me vajzën në veçantë. Po, por edhe djalin, besoj sigurisht. Po, natyrisht, po edhe për djalin nuk kujdes, po të them drejtën kur e kum lind vajzën, vajza ka qenë lindja e parë. Edhe të bërë, kur të lindesh fëmijë për herë të parë, është gjë e vështirë, është ai depresioni postnatal edhe natyrisht që unë nuk kam ditë ndoshta edhe me pastru vajzën, edhe më ka ndihmuar ajo për 2 javë vazhdimisht, domethënë kam qëndruar te ajo edhe më ka ndihmuar në kujdesin ndaj vajzës, gjë që e vlerësoj jashtëzakonisht shumë, gjë që më ka larguar depresionin postnatal, më ka këshilluar shumë. Madje shpesh kur shkoja në shtëpi të saj, u ndjeja më lirë, më qetë, sepse kisha bebën e vogël edhe mendoja që nëse i ndodh diçka bebës, si më ajo është aty. Si një lloj mjeku. Kështu që me vajzën do të thosh të rritë që në ditët e para të saj. Uroj që fëmijët të kenë shëndetin edhe një jetë gjatë. Shpresoj gjithve. Djali është ashtu siç është i bukur, ndaj i veçantë, ka edhe një emër shumë të veçantë për ty apo jo? Mami im dje pas, e ka pasur emrin Floria, edhe gjithmonë kam pasur dëshirë që djalit kur ta lindi një djalë t'ja bashkoj shkronjat e mamit tim edhe emrit tim, kështu që më ka dalë një emër shumë i mirë, Floar. Më thonë janë 3 shkronjat e para të mamit edhe 2 shkronjat të emrit tim, Arbenita, edhe që në fakt është ndërtu emri Floar. Për 30 emrin nuk kam dëshirë, ndërka që një bashkim i tillë shkronjav ma ka formu një emër shumë të veçantë për mua. Por tu desh shumë kohë për me e mendua apo ishte fare e lehtë? Se unë kur e kuptova thash okay, si ka shku mendja. Them drejtë, ndoshta që në moshën 20 vjeçare kam mendu këtë. Se njëri kur të vdes dikush në familje, në veçantë nana, domethënë mundohet me lloje të ndryshme me kujtu. Domethënë ka ide të ndryshme, dëshira të ndryshme, shpreh, edhe kështu që më ka ardhë nga pikërisht nga mungesa e saj. Dhe që më mërmendja shumë që ajo ta, sa herë që e thret, besoj në emër, Floarin, e ke prezente edhe nonën në zemër, gjithmonë. Më përmendje më herët edhe djemët, vlazni tjerë që keni, si janë raportet me ta? Shumë mirë. Janë më të vegjel si janë me mosha? Tasha ta, nejse janë më të vegjel se një natyresht, kanë ndërtu jetën e tyre, kemi një raport shumë të qëndosh, në parim për neve janë gjysë më vlëzër, dhe me thonë janë vlëzër nga babaj, por që në faktu një duam më shumë se motrat e mija, kështu e them publikisht, do shta vetë motrat janë të tila për vlëzërit, i dua shumë edhe na respektojnë shumë, edhe asë njëherë dë vetëme nuk e kam mendu që nuk i kam tamam vlëzër, për vetë faktin përshka këtë raportit të mirë që është ndërtu dhe me tho prej njeve, edhe prej babit, edhe prej njërkës. Edhe kretë që kërë rezultati së saj familje është përshka këtë punës e vazhdushme që ka bo babi me neve, përshka këtë shilat vazhdushme që kemi marë prej ti. Kjo njeri ju i hekurt që po duket prej gjithë historisë tuaj, me gjitha këto ndërshta goditje që i ka si e lieta filimisht me humbjen e bashkëshortes, pra në nës tuaj e më pas edhe me gjithë të situata që ndërshta duket si kur shpër...